Të shkurtra, ju fillimisht për Pedrin, i cili e dinim, e thamë edhe ditën e djeshme së bashku me Lenormand dhe Carvajal që do të mungojnë. Gjithsesi, De La Fuente ka deklaruar se un kam 26 lojtarë, kështu që është vërtet ka organik shumë mirë, sidomos në ato rolet ku luan. Dhe me Gjermani më duket Dani Olmo më duket. Olmo është një lojtar tjetër fantastik. Një lojtar fantastik që por magjia e Pedrit është një diçka që do na mungoj. Pra, sepse me të vërtetë një lojtar në mosh kaq të rreth me atë lloj talenti që ai ka në përdorimin e topit, në daljen e situatave dhe në zgjidhjen e situatave, pra në një herë të lënë me gojë hapur. Dhe kjo besoj që do na mungojë ajo magjia e këtij lojtari kaq të ri. Shpresojmë që të shërohet sa më shpejt, dhe të jetë sa më shpejt në afër fushave të Blerta, sepse pushimet e gjata gjithmonë lejnë gjurmë të lojtarëve dhe nuk duam që ky lloj talenti ose ky talent të na sfumohet me kalimin e kohës nga dëmtimet. Vazhdojnë polemikat për atë top të prekur me dorë të Kukurejës pas gjuajtjes së Fulkryg dhe sidomos me arbitrin anglez Anthony Taylor e kanë të gjithë. Është vërtet edhe për mendimin tim. E ka mbyllur Taylor me evropianin. Nuk besoj që duhet hy sepse çdo gjë duhet të jetë mbas rregullave dhe mbas rregulloreve. Çdo gjë, por mendoj që kjo lloj mendimi që një topi dorë në zonë kur devijohet në mënyrë që ndalon goditjen e portës, sepse tani të gjitha skuadrat do stërviten për këtë gjë dhe mund t'i majnë duart edhe aq të hapura dhe në qoftë se rreshton katër lojtar bllokon komplet rrezën e portës me atë lloj distance që janë duart e hapura dhe kjo besoj që do jetë një problem për futbollin dhe duhet ndryshojnë rregullat, por mendoj që ata që duhet të ndryshojnë është varë. Si ka mundësi që nuk ndryshojnë? Nuk besoj, po sepse arbitrat kanë të drejtën, si me aq sa unë di, pra nuk është se është sakt kjo që them, por aq sa unë di, mendoj që arbitri ka të drejtë që të konfirmoj vetë një vendim, kur është shumë të qartë dhe kur e ka shumë afër aksionin, mund ta konfirmoj që këtë vendosun. Pra çfarë do që ti thonë në kufi. Pra këtë gjë e kam mësuar, e kam dëgjuar nga arbitrat. Qartë. Toni Kroos për herë të dytë zyrtarisht do të largohet nga kombëtare, do të lërë futbollin. Kemi parë ditën e djeshme lotët e Pepes, por edhe fjalimin e Cristiano Ronaldos, i cili përshëndeste pikërisht shokët e skuadrës për atë lojë që zhvilluan. Është evropiani i fundit që do të shikojmë disa yje që i kemi parë gjatë gjithë këtyre viteve. Është vërtet dhe është një lojtar që na ka dhënë emocion pafund, pra me cilësi dhe ka lënë gjurmë nëpër finale, nëpër përfitime, trofe, pra. E fillove me Ronaldo, por edhe Toni Kroos. Jo, Toni Kroos ka fituar trofe, ka fituar botror, ka fituar European, ka fituar Champions League, shumë Champions League dhe është një nga mesfushorët më të mirë në botë dhe mendoj që Gjermania do ta vuaj derisa ta zëvendësoj këtë lojtar. Si edhe Reali. Po, edhe Reali, pa diskutim, por mendoj që është një lojtar që vjen shumë rrallë. Me saksinë e pasimeve që ai ka, është shumë rrallë të gjesh një, pra është një si një orë zvicerane e saktë. Qartë, mirë, një orë zvicerane e saktë, pra thot Ahmataj për Toni Kroos, do të ndjekim një spot të shkurtër për publicitet për të rikthyer në pjesën e fundit kësaj hapësire.